Bashkëpunimi Shqipëri-Britani është konkretizuar përmes një stërvitjeje të përbashkët mes forcave tona të armatosura dhe ato britanike. Gjatë ceremonisë së rastit në Rinas u demonstrua dhe mbërritja e dy avionëve reaktiv në Shqipëri, të parat mjete ushtarake këto, që vi në kuadrë të stërvitjes Albanian Lion 2013. Shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura Gjemal Gjunkshi dhe ambasadori Britanisë së Tiranës Nicholas Cannon kanë ndjekur nga afër këtë demonstrim, ndërsa në një konferencë për shtyp, theksuar rëndësinë e stërvitjes së përbashkët. Në përmjet të kësaj stërvitje, forcat tona synojnë të arrijnë rritjen, forcimin dhe konsolidimin e bashkëpunimit dy palësh në fushën e mbrojtjes. Rritjen e profesionalizmit, ndërveprueshmërinë e procedurave standarde të forcave armatosura të Republikës Shqipërisë për kryerjen e operacioneve SAR dhe të evakuimit. Përdorimin dhe një trajsimin e gjuhës operacionale të NATO-s në stërvitjet e përbashkëta me partnerët. Kjo stërvitje e mundëson gjithashtu oficerëve dhe personalit ushtarak të dy vendeve të familiarizohen me punën së bashku në kuadër të aliancës euro-atlantike. Të dy palët kanë shumë për të mësuar nga njëra tjetra. Aliancë e NATO-s është një aliancë e kombëve të lirë dhe të barbarëtë, të cilët janë së bashku në mbrojtje të njëri tjetrit për këndrejt kërcënimeve të përbashkëta. Stërvitja ka nisur në datën 12 gusht dhe do të përfundoj në 13 shtator dhe në të përfshihen rreth 1000 trupa britanike. Harta geografike e stërvitjes ka nisur me Vlorën, më pas me Sazanin, Malin e Bizës, Kuçovën dhe më pas edhe në Zallherë të Tiranës.